Në rreth 2.7 miliard lekë është dëmi që institucionet shqiptare kanë sjellë buxhetit të shtetit përmes vjedhjeve, shkeljeve apo abuzimeve të llojeve të ndryshme me fondet publike për vitin e kaluar. Ky është konkluzioni dhënë në parlament nga Mustafa Kërçuku, kryetari i kontrollit të lartë të shtetit, i cili lexoi para deputetëve raportin vjetor. Kërçuku tha se drejtimet kryesore të punës së tij kanë qenë rregullariteti dhe zbatimi i liçmërisë financiare, prokurimi i fondeve buxhetore, arkëtimi i të ardhurave nga organet e sistemit fiskal, privatizimi, dhënia me qira e objekteve dhe në përgjithësi i pasurisë publike. Për vitin 2001 janë kryer gjithsej 109 kontrole. Sipas evidencës së kontrollit për vitin e kaluar, vlera absolute e shkeljeve të disiplinës financiare dhe parregullsive të zbuluara arrin në rreth 4.913 milion lekë, nga të cilat në skenën e të ardhurave në buxhet janë 3.67 milion, nga tatim taksat 450.14 mijë lekë dhe nga doganat 43.500 mijë lekë. Raporti i kontrollit të lartë të shtetit do diskutohet të martën në seancë plenare, ku kryetari Kërçuku do t'i përgjigjet pyetjeve të deputetëve.